Sa ki bo operacion diçka? Në aspekt milimetrik hundën, kishte ngel fiksim, se kisha pak të lehtë kockën këtu e hoqa vetëm me atë pak. Edhe gjithë u çuditën, ju erdhi inat, se tha kot që ke bo gjithë atë operim. Edhe një gjë tjetër kam operim. Dy operime ka. Edhe një gjë që s'po e shfrytëzoj fare. Unë, Klod, kur e bëra atë operimin tjetër estetik, thash më, pale sa do reklamohem, do bëj kështu, do bëj ashtu, asgjë. Pas operimit, më shumë më iku dëshira për t'u reklamu në atë drejtim. Kot që e bëra. Për me ndje vetën më mirë dhe Po të pra se vishëm duke esenca bukur e këtyre veshjet e mira. intervenimeve është me bë diçka për me hjek një pasiguri që ti e ke. Po pra, po dhe pasigurin kur e heq edhe kur vishesh, dije që është pjesë që po Jo, reklamohesh, thjesht se unë jam pjesën e figurë reklamimit publike. se që se në menje, do të thonë, kur flitet për një pasiguri karakteriale që ti e ke, Klodi, vërtet është ishte pasiguri të unë, po tani mos e ktheni çdo batut në seriozitet. Çfarë batute unë po të pyes? Po mi më pse përdor unë shprehjen, do reklamohem, do bëhem, ishte thjesht muhabet për Okej, pa, qesh, unë fani, s'thash jo gjë, Alba, muhabet unë- serioziteti, se unë nuk e vuaj ti reklamohem tjerëve. O Alba, unë nuk Për pasigurin time, unë e po. të pyeta, e ke bë për pasiguri tënde apo për reklamim? Për Kaq. veten tim dhe mashkullin tim. Okej. Edhe të është gabim, a peshe? Jo, s'është gabim. Jo, nëse ti e ban diçka për një person, jet 100% gabim. Për Duhet me veten ba dhe për veten, Alba. mashkullin tim A e doni... kam bërë. Jo, s'po e pyes se te për njerëz. E kam bërë për veten tim dhe mashkullin tim. Po kush është ai mashkull që nuk i pëlqen format e femrat? Tash i mos bëjmë hajgare. Alba, perfekcioni nuk ekziston. Kur një person të do... Unë besoj se thellë thellë çdo femër i bën format për arsye që të jetë edhe para meshkujve sigurt dhe me vetbesim. Po. Të doni famën, e don edhe rrafsh. Po unë e pranoj që e kam bërë për vete dhe për mashkullin tim. E po pse i ke bë operacionet? Pse i ke bë operacionet? Për mua, I want to like what I see in the mirror. Për meshkujt. Për meshkujt. Jo për How you vete. know I like women and not men? Moj. Po pra s'është gabim. Ai Unë më pranoj, qa ke. unë për vete dhe për Ti jetoj mashkullin për tim. meshkull. U, Po më edhe për mashkullin tim do jetoj normal. bro, bro. Kur unë kam një lloj pasigurie te vetja ime dhe kur madhësia është e vogël dhe kur e di që mashkulli im do ketë qejf që të kem me forma, unë e bëj. Ah, Unë kam keq, qejf shumë me keq. respektu veten Me dhe vjen shumë mashkullin tim. keq. Keq me vjen. Çdo mashkull i ka qejf format e femrës. Nuk Tani ta është e pranojmë vërtet. realitetin. Po Bro, jo, I gjende ju swear pëlqejnë to gjërat God, e not njëjta. everyone. Ti po thu që përse cilin mashkull që Ama hin lidhje? përgjithësi çdo mashkull Bën ka për të. qejf ku ka çfarë kapet e një femër. Bravo, bravo. Si? Po flas për for... O, Klod, do të bëj një pyetje. A kupton? Klodi. Klodi. Jo, më Alba. Okej, do të Është bëj një keq. pyetje. Londrim. Ama realisht sinqerisht, jo se për me lëvdu veten, por realisht, meshkujt, a e kanë më kënaqësi kur kanë çfarë kapit e femra?